Nga shërbimet e stacionit policisë kufitare në Kapshtitë, u bën ndalimi I shtetasit në kërkim, Irë, 28 vjeç, banues në fshatin Griqan Elbasan, pasi gjykata e rrethit gjyqësor Korçë, me vendimin e datës 25/5/2021, e ka dënuar këtë shtetas me 10 ditë burg për veprën penale të kalimit paligjshëm të kufive. Veprimet e mëtejshme u kryen nga specialistë e seksionit për hetimin e trafiqeve të paligjshme dhe narkotikëve pranë DVP-s Korçë. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Korçë bën gjithashtu arrestimin flagrancë për veprën penale të veprimeve në kundërshtim me vendimin e gjykatës të shtetasit në 55 vjeç, banues në Korçë, pasi ky shtetas në kundërshtim me vendimin e gjykatës ka ushtruar dhunë psikologjike në banesën e saj ndaj ish-bashortes, shtetases VL 44 vjeç, banuese në Korçë, e cila është e pajisur me urdhër mbrojtjeje. Specialistë e trafikut urban dhe interurban, pra drejtorisë vendore të policisë në Korçë, bën arrestimin flagrancë për veprën penale të drejtimit automjeteve në mënyrë të parregull të shtetasit KÇ, 55 vjeç, banues në Korçë, pasi në lagje numër 8 në Korçë, ky shtetas u kap duke drejtuar mjetin tip Opel në gjendje të dehur. Gjithashtu, specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Maliqë filluan procedimin penal në gjendje të lirë për veprën e mosbindjes ndaj urdhrit të punojësit të policisë të rendit publik për shtetasin RK 21 vjeç, banues në Tiranë, pasi në afërsi të fshatit Pendavinj në Korçë, ky shtetas duke drejtuar mjetin tip Benz për shkak të detyrës nuk I është bindur urdhrit të punojësit të policisë se qarkullimit rrugor për të ndaluar.